vendin e Albës. Hm? Është Alba aty. Eh, vabbè, non ci sono i nomi, mi sono messa perché c'era Alba poco ka nel qenë që në fillim piatto. aty. Që në fillim ka qenë aty. Po, po. Okej, kush don vezë? Shty pak. Don't have to push me. Kush don Të vezë? shtyva, tha You don't shty have to pak të push me. lutem. Don't have to push me. Aman, mos janë. Kush don vezë? Une, të lutem. Edhe unë lap dua, lutem. Kjo nuk është e pikant. Ta shkruaj me marrun. Faleminderit shumë. Okej, e lo këtu kush don e merr. Bravo, grazie. Të gjithë duar. Ju bëf mirë, tash kush ka me Klodi, Eliona. Po faleminderit. Këtu është edhe një vend që atje ka, këtu është edhe një vend. Po atje. Dolce, anche lì era il mio posto, ma non è che diciamo qualcosa. Cioè, Vabbè. non è che... A din që njoni pa të bo thirrje Bof mirë. për shqiptarët e Kosovës, pa thonë njerëz mos porosit një risotto në restoran se orezi share. Kur gjove të Labi na të lutem, a mund të më shishe më? Faleminderit Ludo, edhe ti. Luda, A do veza më? Labi të lumshi duart. Hajde Presa hajde ku ti marr tani. vesh që risotto është oriz kur mos e kum porosit në restoran. Se? Më që është diçka më interesante. Risotto alla milanese. Ku mësu labi me qitë oriz se? Ku i mësu më ti me bo shumë? Valla, ku bo oriz, sushi dhe nga, sushi bëhet me oriz. Sa mirë. A mos është as orizi më shukon përpara. Si ka gjë për përpara? Si ka? Edhe që fry është se si i lëndë. Gjyshe ime bën akoma ashtu. Mm, I ke pa ata bananet më përpara që kanë qenë para 2000 vitesh, 3000 vitesh? Pije po, a? A doni me me marr pije la? Duhet të jap diçka? Lap, lutem hajde u ulu edhe ti. Hajde ulu të lutem ha edhe ti. Pasi po shkoj. A ka dikush doni? Jo, lap, thanë gjithë jo, lutem hajde. I'm fan of your book. Sa ftohtë. It's not spicy, bro. Ka ta kem limin përpara. Ka një thikë, bre? Në palloni tek i fund aty. Labi, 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 labi. Urnoni i nderuar dhe respektuar dhe privilegjuar. Thank you, zotëria jote. Na bëf mirë. Shpresoj që ju ka pëlqyer deri diku. Labi, keni keni A, qysh? çaj. Çaj, çaj, urno. Ne. A do të spes me këqyre edhe një tekst? Ulu ha, labi. Po pikante. Pikante, aty po shumë pikante, unë e di tash, mos e me i Hypi baft mirë. Edhe së- edhe së- edhe së më ki në minut baft mirë. Edhe ti. Se nuk ma du të me qitë zerë. Si Putini, si qetë zerë, se dikton kush. E ka qitë. Do thonë këtë ka dhe mu kush. Na bëf mirë me që kemi nominuar njëri tjetrin. Jo. Një me Ludo unë e ti s'kena fol hiç për qitë pjesën e nominimit që ta kom bo. Ti e tregove me një arsye sus... Prej meje s'ka met shumë hatri. Labi, të lutem hajde ulu se edhe duke hap derën në stop, po na ftof shumë tavolinë buka. Labi të lutem. Labi, të lutem ulu. Të tut. Labi të lutëm hajde ulu, po ka bu. Ja, labi jam. I ki do vjetë. Hej, shumë faleminderit, bet ke për besë. Ama unë e thash Ka mund të që tham- një arsye që duhet mu dit, bazë nominimit, A, a drio është që dën me po që ato jashtë. Po, po, Ato ve. tjerat janë veç ekstra. A më nominove? Ardit u qunë 5 e gjysë, unë 5 e 55. Edhe hykin 6 e 30. Tu tret barabari na çu për me... A mos sot e ke vrejt që unë se prishit Arashillakun për një nominim. Ty s'ta një, Ludolli. Këtë na do me... E dua ver jetën e lehtë, pse jo? Do ve i shkon me të lehtë, do në i shkon me të ronë. A. Po shumë Arditi kena hek, pak ma shumë. Ju jeni Në gjeneral më falë të Arditi, gjitha. s'ka që me, me folë kur të në tonë, më falë Ardita. Interesant këtu orizi këtë ndryshe si kur atje jashtë, a? Jo i mirë, po orizi jashtë. Ja, sallatat i ban të këshia, i ban këtë me të kësishne. Ja, i ban shumë gjelpta. E të prën, Se si është sallata? Si është sallata? si Citroen. O? Citroen këtë. Se ju si Renault? A? Se ju si Renault? Mos e le, Ose si Peugeot. dashnin mu shut. A i konari dashurum, kush? Po s'bohet llafa e puna luda. Qysh si më konë? Njeri që këndon mas shumti për zemra të thyra jam unë. Me pre damarët. Edhe i këndoj në rend por vetes tani këtë tjerëve. Që bashkë ndjejnë me mu. Aha, që ta dikna që të konga, Qa si pas kujtove, le? histories. Normal. Dhe unë jam koni dashurum. Me nëzit.